që e njohë vetën e deklarojnë vetën. Se do shkojmë në, nivele diskutimit që nuk janë në fokusin e diskutimit sot. Do më thënë, e marim çështjen e Belerit, edhe zgjedhjet që do të bëhen në Imar, me gjasi sot zoti Daci brenda shtatorit. Do të jetë përsëri një pik që do t'i mbaj të ngrira marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Greqisë, derisa të zgjidhet kryetari i ri i bashkisë, edhe me mbylljen e dosjes Beleri, edhe me daljen e Fredi Belerit nga skena politike. Unë besoj se pas dënimit të tij nga gjykatat, realitetet do të ndryshojnë. Unë besoj se edhe në Greqi mos të kujtojmë se grekët janë gjithmonë ajo gazeta ka thimerim ne. Nuk janë ajo. Ka gazeta tjera që shohin se ç'a qëndrimi mban opozita që ja thon vërtetën. Opozita greke për ta ndihmuar dervishin, opozita greke është kundër Belerit. Ja thon vërtetën se kush është njeriu. Dhe i thon që këta po mbrojnë një kaos dhe një person që nuk e vlen të mbrohet. Mendoj që do ta mbrojë më Greqia Himarës si bashki edhe pas Belerit. Unë besoj se Greqia tani mund t'i kushtojë më shumë rëndësi çështjes së detit. Mund t'i kushtojë shumë më rëndësi afrimit me Shqipërinë si një gjë që e humbi atë lidhjen e fortë, mos harojmë se kryeministri Rama ka shkuar, ka çuar piktura tani sa afërmi atje, ka qenë gjithë elita, ka qenë dhe presidenti, ka qenë gjithë aty duke marrë me Edi Rama, duke pritur, duke bërë një pritje që s'ta bën, pra, ta bën një njerëz që ndihen shumë miqësor ndaj teje. Më kuptohet se një popull që ke marrëdhënie të shkëlqyera me ta. Ata ta bëjnë një pritje të tillë. Edhe popullin grek ne miq jemi, s'ka pas asnjëherë. Nuk kisha parë ndonjëherë një pritje të tillë. Se ishte edhe Rama funksionon në raporte personale. Ky është problemi edhe me Mishotaqin. Pra, dhe them që kjo histori u mbyll. Unë them se po shkon drejt mbylljes. Unë do isha shumë i qetë si shqiptar, si nacionalist, që aty të vi një njeri në Imar, letë përfaqësoj këtë doj, po tjetë një profesor, tjetë njeri që s'ka një të shkurë të erët. Profesor e në betë përbalet dira, më sot dërvish. Tjetë një djal i mbar, si këtë djal i këtu që unë e vlerësoj, të jenë këta e loj njerëzish. Mos jenë njerëz që kanë ca probleme aqë të mëdhaja me të shkuarën, aqë të tmerrshme me të shkuarën, sa lebetitet një popullit tërë. Mande lebetitet e gjysme Greqisë. Edhe Rama fitoi kavajin me Elvis Roshin. Okej, një profesor mund të mos kesh dinim me Elvis Roshin. Një profesor mund të mos kesh. Nga më mbrapa dolën. Të vi pak.